Arestohet djali i kryebashkiakut të Bulqisës, se njihni babain tim ju. Djali i kryebashkiakut të Bulqisës, Lefter Alla, Enio ka rënë në prangat e policisë së Tiranës pasi është kapur me disa doza hashashi. Burim me zyrtare bëjnë me dije se Enio Alla është vënë në prangat pas një kontrolli rutinor që i është bërë teksa djali i kryebashkiakut po qarkullonte në Tiranë me automjetin e tij 3 ditë më parë. Pas një kontrolli në automjetin e tij, forcat shqiponja që ndaluan kanë gjetur 5.5 gram hashash të ndara në doza. Në momentin e ndalimit mësohet se djali i kryebashkiakut u ka thënë policëve: "Nuk e njihni babain tim ju?"